Ginta i lebinjakët në shtëpi, burri i soj i dërgën në këtë vend romantik. Ginta Ismaili është njëra nga këngëtarët më aktive të rrjeteve sociale. Jeta e saj tashmë ka ndryshuar që kur është bërë nën për hirë të parë. Ajo është bekuar me dy binjak për të cilët kujdeset në maksimum. Ani pse është nën me kohë të plot, ajo munduhet të gjej momin të relaksi edhe për veten. Krah të fort e ka edhe burrin e saj, Turkun Usta, që kujdeset derin e detajin e fundit për të. Se fundmi, ai e ka dërguar këngëtaren në një vend romantik, vend të cilin Ginta e pëlqen shumë. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.